vujsh, di, ko pi pak e për qatas, s'po du me lu. Po në burr, çka jeta të vujt ora sem. Çka jeta të vujt o burr. Vuj në aksham, vuj në sabah, vuj para dite, vuj mas dite o burra, hec dhimet veti ora sem a? Po, pse s'po ma gjonë të një gru që më bën dy kishin Ora sem, dosh me dosh vetën ora sem, se tek e fundit, kërkojnë as i hap botha për ty ora sem, për kam po vunë o burr tana të mira, ora sem o. Pore po, moth po, vesh po, del gjithka o burr, për shka me vujt ora sem, a dhe do të më torë morë edhe pi zotit more burr po vujt, për shka po vujt, ka zëm, shka do të mungu ora sem. Po të kallzoj drejt, më duket që më dashuruar do mëlshina unë dikon. Po të kallzoj drejt. Po gjoje një gru, ora sem, s'ki nevojë me zgjedh o burr gru, o burr gru, që të kqyr, që të respekton, me sa kqyr bukurinë ora sem. Po kom gjet, jo, po jo, po më kom gjet një, më duket që ma kam ngu thercën. Po i merr po. Po vuj o burr, të njëta i shkoj të vujt, unë pesë e moj men këtë vujt o njerëz. E qa me boj? Jo këne 800 euro vesh, puma 1000 euro, majic 300 euro, dorka 200-300 euro, po vuj, për shka po vuj ora sem? Se di as vet, nuk e di as vet, nuk e di, jem shumë i vujt. Po gjyna ora sem të natë mirat e zotit, njerëz so dush, fom ki so dush, po vuj o burr, burri 60 vjet po vuj, a ec po dje morra? Edhe kur dish pi shtëpie, shtri dorën këtu, preke veten. Preke. Preke veten edhe bën e kështu. Që mos me trom sysh njerëzit. Apo? Pasha bobën po. Mësohet dan e preku këtë sani poshtë, edhe që shtu ja bëj se bim sysh vide. Po ne po them. Po du më Veç Zoti e din, verstehst du, was ich meine? Nur er kann keine dich beschützen. Ku bo. Gosh po. Unë sohet dal pe dere, e shti dorën të poshtë, edhe e preku fytyrën, për me hi shejtanat. Pse shejtanat bojnë sehire, edhe s'ta lonë më bo bashkë. Auzu billahi mine shejtani rajim. Po. Bëti një shatë që janë për mua. Lutë që Zotit për Rasimit, jo Zot ruje Rasimin. O Zot ruju Rasimin tem. O Zot ruje Rasimin tem. Që sa më le thëtë, sa mirë e them. Lisa, që ma shive në unë. A që ka shumë e dashuru mirë? Që shki ma qefa për pora për mas, kalzën drejt. Një, as me i ven. Sa i poshtër është. Si qesh. Puqi puqi. Apo me veç pak buzën. Buzën? Po. A do më putheshe? Edhe buzë po me, poshtë atë natët, hajde. Poshtë mën. Lapën direkt zemër. Kjo në privat, që ma numrin? Lepës për lukë që për të të fërë që ato ne. Ej. Pse po më shkru më pali dhe, për lepës më lerat. Kështu që të të lypi numri, që ta shune. Shune mos fëne. He mora si. Po shpejt i vogël, çku ma numrin privat të lutëm. Mirë. Ama, të lutëm, qa do të bojna unë e ti mos të trego kurrë, o besa, besë. Qa do bëjmë në të dy? Do bëjmë fëmijë? Di, po shpejt jam ato gjithë qysh, s'di e ti.